الحمد لله، vlezër të nderuar. Said ibn Zaid është njëri prej 10 përgëzumve me xhenet. Said ibn Zaid është ndër të parët që pranoi Islamin. Jetoi me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Mësoi prej profetit sallallahu alaihi wasallam. Në kohën e Merwan ibn al-Hakem, një grua e akuzon Said ibn Zaid se i kishte zaptuar tokën. E thret Merwani Said ibn Zaidin dhe Said ibn Zaid ndjehet shumë kesh nga kjo situatë dhe thot si mundem unë të vjedh qoftë edhe një pllom tokë ndërkohë që kam dëgjuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, si mund ta bëj unë këtë gjë ndërkohë që kam dëgjuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë kush zapton qoftë edhe një pllom tokë ditën e gjykimit i varet në qafë kjo pra tokë që ka vjedh dhe 7 shtresa toke. Kur gjoj Merwani këtë fjalë prej Said ibn Zaidit, tha mjafton kjo si dëshmi për ty. Said ibn Zaid, nga që u ndje shumë keq dhe u vu në një pozitë shumë të vështirë, tha o Zot, nëse kjo është gënjeshtare, o Allah, merja asaj shikimin dhe boje që të vdes në tokë. Dhe me të vërtet, kaloi kohë kësaj gruas i iku shikimi, dhe thoshte më ka zonë mallkimi i Said ibn Zaidit. Dhe një dit duke ecur, pra duke u mbajt mas murit, sepse nuk shikonte, bie në një pus të asaj toke dhe ajo bë vari i saj. Normal nga kjo histori nxjerrim mësime. Për këtyre mësimeve është se nëse ne jetojmë me mësimet që na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, bëhemi prej dashmëve të Allahut. Bëhmi prej atyre që ju pranohet lutja tek Allahu. Po ashtu, nxjerrim mësim se duaja e atij që i bën pa drejtësi është e pranume tek Allahu. Nuk ka midis saj dhe Allahut perde. Prandaj, le të marrim mësime prej këtyre ndodhive. Allahu subhanahu wa ta'ala na bëft prej atyre që dëgjojmë dhe pasojmë.